presidenti i Republikës nuk është në punë, nuk është as në detyrë, siç u kam thënë, pa është në mision. Edhe nuk provokohet nga cicmitë të tilla, nga kushdo që orkestron ato. Presidenti i Republikës ka qenë, është dhe do të jetë garant i kushtetutës Republikës së Shqipërisë dhe i fton të gjithë të meren me përballimin e pasojave të tërmetit në mënyrë më të përgjeshme. Kush gjen kohë në këto momente për të provokuar presidentin dhe popullin e Shqipërisë për të marrë me çështje të tjera, duhet ta ketë qartë se presidenti e di shumë mirë detyrën e tij, po është i ndërgjeshëm edhe për misionin e tij. Kaq.